Považ do në teni me pas ditë në shkoa për mësafirin e parë, ju kam prezentuar dhe në fillim që do flasim sot për simpozium në titë me radhën tërkomtar i shkencave shëndosure që u majtu nga 22 deri me 23 shtator, pra të 2017-ës i organizuar nga Kolegji Hemerer, e që kam tëftuar drejtorin e këti kolegji, Zotri Petrit Beqiri. Përshëndetje, mirësardhët. Përshëndetje, mirësardhët. Një mirë të ardhur si çdo herë tjetër, na vjen me risi që dhe organizime që mbani sa i përket shëndetit në përgjithësi. Në këtë rast, bëtë fjallë për edicionin e tetë si që dhe prezentova. A mund na tregosh si kalua, si shkoj dhe cilat ishin të rejat e këti edicionin? Ishte simpozium i tetë me radhë, kjo është njëherë një satisfakcion për ne, që arrim të kryojmë një loj institucioni për shoqëri të qëndrueshme duhet të ketë edhe vlera të qëndrueshme, andaj edhe jam shumë i lumtur që është kriju një lloj tradite. Njëherë në vit organizojmë simpoziumin e shkencave shëndetësore. Në këtë vit ishte tema shëndeti i kohës moderne. Dhe së këtejmi ishte një qasje ndaj shëndetit në dimensionet e ti, të thot me e gjërë sësa shëndetit dhe smundja, së kështu është edhe qasja jonë në simpoziumet e tila. Kishtë të risi gjdo herë përpichemi që në simpoziumin e tila ose të organizojmë së bashkë një institucion ndërkomtar ose të kem të ftuar institucion ndërkomtare. Në këtë rast, ishte simpoziumi si zakonisht organizohet nga Instituti Evropës Juglindore për shkencat politike, për shkencat sociale dhe shëndetësore, ndërsa mbështetës, do thot, edhe financus është Kolegje Hajmëra në këtë rast, dhe kishim edhe një mbështetës që është Gizi Gjerman. Po, do doja të di, kur bëtë fjallë për shkencat shëndetësore, termi është pak më i gjërë. Sa kemi avancim, sa kemi hullumtime në këtë lëmi dhe cilat ishin ndërshta prezentime që janë bërë kësaj radhe? Kësaj radhe një arritëm të kemi 32 prezentime orale, kishim 9 prezentime poster, kishim 4 workshope, do thotë relativisht prurje të shumta për 2 ditë me radhë dhe ishin prezentime nga në shtetet të ndryshme, duke përfshi edhe shtetet në rajon, për të cilat mendoj që kemi kriju një tradit të mirë të bashkëpunimit me universitetet e rrethit, se i Tiranës, të Maqedonisë, por edhe shtete si Britania e Madhe, pastaj Gjermania, po e po me që kemi një tradit të bashkëpunimit edhe nga aspekti institucional edhe tjera. Dhe kjo larmi e temave trajton pikrisht këtë shëndetin e dimensionet e ti. Pytja sa jemi të avancuar në Kosovë. Mendoj që ka vend për punë, po përpi që të kryohet një kulturë e punës në drejtimet të tila, vetë simpoziumi është ndërtun bi një formullë që ne përpichemi të jemë sa më ofër problematikave, të thotë mos jeti shtrirë në aspektin e ajo që quhet hullumtim bazik, sepse përket edhe nuk kemi infrastruktur, nuk kemi edhe financimin e domosdoshme të tjera, por ka mundësi që të kemi qasje ndaj problemeve aktuale, këtë dhe po e bëjmë. E cilat ishin kryesisht që u diskutuan dhe në fakt, gjithsesi dhe sfidat, unë besoj që kanë qenë teme diskutimit ndër vete të mësafirëve të ftuar? Qofse i referohemi për shembull workshopeve, një ndër temat ishte përfaqësimi i pacientit. E mendoj që është një temë cilën ne vazhdimisht në kontinuitet përpiqem të japim një pozitë të merituar në shoqëri. Dhe kishte për pos workshopit në të kishte edhe disa prurje orale. Ne sollëm edhe një institucion gjerman që merret në Gjermani me përfaqësimin e pacientit, edhe
Formulat që ne ofrojmë çdo herë që të bim në diskutim politik bërësit, ndërtusit e politikave në vend, ofrusit e shërbime, do thotë nga aspekti praktik, po edhe hulumtusit që pastaj të trajtojnë temat. Kështu bëm për shembull me temën e përfaqësimit të pacientit. Ku është gjendja momentale? Si do të mund të përfitojnë të Kosova nga modelet e përfaqësimit të pacientit, për shembull prej Gjermanisë, por edhe modeleve të tjera? Një temë dytë që ishte po kështu një herë si workshop dhe pastaj kishte edhe prezantime orale që mbështetet nga Gizi Gjerman ishte migrimi dhe shëndeti. Do të thotë gjithë kompleksiteti problematikave të migrimit dhe shëndetit, duke u nisur nga shëndeti i migrantëve, por edhe shëndeti e procesi i migrimit të punëtorëve shëndetësorë. Do thotë një konglomerat temash të cilat duhet shqyrtuar, të cilat tangojnë edhe jetën e përditshme. Gjithsesi, e përzgjedhni tema në bazë të problematikave që janë aktuale, jo vetëm Kosovë, por edhe duke përfshirë rajonin, botën, apo si bëhet përzgjedhja temave? Si çdo herë temat janë të ndryshme që trajtohen në këtë simpozium? Ne përpiqim me që edhe jemi me një institucion të arsimit të lartë të fokusuar në shkencat shëndetësore si që është Kolegji Ajmërër. Por edhe pse jemi shumë të impenjuar që temat të tila të gjejnë vend dhe të trajtohen dhe të avancohen në Kosovë, për gjatë vitit ne grumbullojmë bashkë me institutin edhe me punëtorë shkencorë, e grumbullojmë tema të cilat kanë një virulencë, si të themi, që janë prezente në shoqëri. Dhe përpiqim që temat të tila të trajtohen, por ka edhe tema si për shembull përfaqësimi i pacientit, të cilën e kemi që me vite, sepse për te i saj përpiqemi që të jemi unik në tema, sepse ka disa tema që trajtohen në Kosovë, por ka edhe tema që disi vuajnë nga, edhe pse janë shumë të rëndësishmë, vuajnë nga mos trajtimi, nga mos prezenca, dhe aty përpiqemi pastaj që në përmes angazhimit tonë, qoftë në përmes simpoziumit, po pastaj si rje dhe simpoziumit janë dhe foret, të thotë forumet e diskutimit, të cilat përpiqemi që këto të dhona, këto prurjet në vazhdimësi të kenë një kyçje edhe në politikën kosovare, për aq sa janë të gatshme edhe timarin, por edhe që të jenë si debat i populatës. Cila kanë qenë sukseset apo rezultatet në fakt të këtyre simpoziumeve që në vazhdimësi ne duke i mbajtur, dhe qëllimin ju thatë që të trajtohen temat të ndryshme, por me siguri edhe të bashkuan profesionistë të ndryshme dhe nga vendet tjera? Simpoziumi ynë, kur është themeluar tash 10 vjetë, kishte për qëllim e para që të arri të ofroj një platformë. Sepse fundja kjo është edhe ajo puna e një simpozium. Do të ketë një platformë ku hulumtus vendor, student, të gjejnë vendin dhe të shkëmbejen edhe me hulumtus të jashtëm, dhe të ketë mundësi që gjatë hulumtimet e gjatë një viti të ofrohen së të tila. Për hulumtus të kjo është një domës dëshmeri, dhe në vendin të nuk ka platformat të tila të shumëta, sepse një hulumtus duhet të ketë një bynë, duhet të ketë një mundësi të prezentimit të punës të ti shkencore dhe të ketë mundësi që të ketë impact lidhur me atë se qëfar ka bo. Këtë kemi ofru. Dhe e dyta ishte që në përmes kësaj punë të kryohet një rjetë, një network, që të kemi mundësi hulumtus të vendor të ndërlidhim me rajonin, por të ndërlidhim edhe me hulumtus gjithësisht institucionet ndërkomtare. Nga ajo gjeneron që temat si të tila
gjojnë edhe institucione, gjojnë edhe hulumtues të cilët pastaj krijojnë bashkëpunime dhe kanë mundësi të trajtojnë. Mund të them që nga simpoziumet tona kanë rezultuar temat të cilat janë po puna doktoraturës, puna të masterit, e tjera, edhe tash nga njëra onë, edhe kjo është e mira ose prurja e simpoziumit. Nga ona tjetër janë realizu deri tash disa ide dhe iniciativa të cilat kanë gjetë mbështetje. Një prej tyre, e mendoj, është para 4 viteve, pastaj pas 2 viteve, ka gjetë një mbështetje të bashkëpunimit edhe me Gjermani, ka një aktivitet që mbështetet nga një shoqëria dia që quhet, gjithashtu vjen nga njerëz të diasporës që kanë studiuar atje, që të trajtohet tema e lëvizjes, emigrimit, e tjerë. Do të thotë, është një platformë që krijon mundësi dhe krijon ide dhe iniciativa të cilat pastaj bartën. Po, më besoj që keni diskutuar dhe në fund konkludimet ja dhënë se ku ka ngecje dhe ku ka progres në këto fusha. A mund të na thuash disa prej tyre? Për se cilën fushë veç e veç, tek përfaqësimi i pacientit, për shembull, që të marrim 2-3 tema të cilat veç i përmendëm deri tash, të përfaqësimi i pacientit mendoj që duhet të bëhet fillimisht në legjislaturë, një hap i parë që të ketë mundësi të përfaqësimit të pacientit të inkuadruar në ligjet ekzistuese. E diçka e tillë ende nuk është bërë. Ne kemi ligje relativisht të avancuara, të cilat mbështeten të drejtën e bashkisë evropiane etj. Mirë po, nuk shohim që për shembull pacienti përfaqësohet në ligjshmëri, në vendimmarrje, në borde të caktuara, të cilat luajnë një rol të rëndësishëm për pacientin etj. Kjo për shembull është një fushë që duhet të avancohet. Ne ndajmë, formulojmë sugjerime dhe dërgojmë pastaj te politikë bërësit, qoftë në ministritë e linjes apo në forumet të caktuara. Dhe pastaj është çështja e institucioneve, si janë të realizuar për shembull, si është i përfaqësuar pacienti ose si e gjen veten pacienti në qendra klinike universitare. Kush e orienton atë në problematikat që i dalin atij? Ku referohet? Nuk është pacienti, se pacient në fakt jemi të gjithë. Fatmirësisht jo çdo herë, por është një rol permanent, një rol që e marrim her pas herë. Dhe në momentin që ne ballafaqohemi me të qenurit pacient, kryesore kemi shëndetin, dhimbjen, probleme të tjera, edhe nuk është që kemi shumë resurse që të merrem me aspektin juridik. Po e nxam në qoftë se ju keni një problem të gjatë trajtimit, e ka dalë një problem, edhe tash ju duhet energji që të kontaktoni një jurist, me të përballni me një institucion të madh, e tjerë. Por gjithsesi nuk e merr askush drejt për drejt dhe këtu është problem. E besoj që më rëndësia është që pacienti të jetë informuar, që pacienti të ketë mundësi të adresoj problemin e tij dikur, dhe vendet. Mos ketë probleme financiare për këtë çështje. Këto janë këto ndërlidhen edhe me të drejtat bazike të njeriut. Do thotë, nuk është që është një luks, është një e drejtë bazike. Po. Jemi në fund të bisedës, a ke edhe diçka për thënë që ndoshta kam harruar për të pyetur për rëndësinë e këtij simpoziumi? Mendoj që patëm hapësirë të përfshijim të gjitha, mendoj që simpoziumi në vlerën e vet bazike është një mundësi për studius të ri, sepse i mendoj që ende janë të pa mbështetur. Hulumtimi shkencor duhet mbështetet edhe me programe qeveritare, me funde qeveritare, të cilat fatkeqësisht ende nuk janë të tilla. Ne përpiqemi që edhe me programet që ofrojmë me kolegjin Hemerer, po edhe me mundësitë her pas hershme që ofrojmë me bashkëpunimet ndërkombëtare, që temat të tilla të avancohen, edhe shpresoj që do kemë mundësi e lanë që të vazhdojmë me këtë punë dhe të vazhdojmë suksesin e simpozionit. Ju uroj edhe shumë sukses të tjera. Faleminderit shumë që keni gjetur kohë të jeni pjesë jona. Ishte kënaqësi, faleminderit. Edhe ja po ashtu. Do të vazhdojmë me një material tjetër, është vlora ajo e cila na ka përgatitur për ju të cilët weekendet i keni vështirë të vendosni se ku t'i kaloni, shumica nga ne jam mësuar më shkupit për t'i
argëtuar fëmijët tonë me një kopsht zoologjik jo vetë shumë të pasur me kofshët, kështu që një mundësi të tillë për të kaluar një weekend të mirë ofron edhe fshati Dumnic i Vushtrisë, ku kanë krijuar një park dhe po ashtu ka shumë drerë. Po për detajet të tjera mund të kuptoni në vazhdim.